Presidenti i vendit Bujar Nishani zhvilloi një takim me zëvendës ndihmës sekretarin e shtetit amerikan për çështjet e Europës dhe të Azisë, Philip Riker, ditën e djeshme në New York. Në këtë takim u shkëmbyen mendime për situatën në Shqipëri dhe vazhdimin e reformave për konsolidimin e demokracisë dhe shtetit ligjor, me synimin e integrimin evropian të vendit. Riker tha se pret që Shqipëria të marrë statusin e vendit kandidat brenda këtij viti. Nga ana tjetër, Riker shprehu mbështetjen e SBA-ve për vazhdimin e reformave, konsolidimin e shtetit ligjor dhe ruajtjen e pavarësisë së institucioneve kushtetuese. Nga ana e tij, Nishani shprehu bindjen se qeveria e re do të punojë fort për të realizuar objektivat e programit të saj, duke treguar kështu se e ka kapërcyer tashmë përplasjen e parë me qeverinë e re, që erdhi pas vendimit të kryeministrit Rama për zëvendësimin e portretit të presidentit me atë të Ismail Qemalit në zyrat e shtetit.